Siguroi emrin në listat e Partisë Socialiste, deputetja marrë Kuvendit publikon partnerin, fotoja jone e preferuar. Deputetja marrë Kuvendit Reme Lala, që garoi me siglën e PDU, por u bë pjesë e majorancës deputete Partisë Socialiste në Dibër. Deputetja është komentuar shpesh për mënyrën e veshjes, gjithmonë e kuruar deri në detaje ku bie në sy krahas veshjes, këpucët dhe çantat e markave. Remi është mjaft aktive në rrjetet sociale, ku së fundmi ka publikuar një foto me partnerin. Fotoja jone e preferuar nga kohërat kur nuk kishim Covid në përkëmb. Duke shpresuar se do t'ja dalim sa më shpejt nga kjo situatë, ju uroj të gjithëve një ditë të bukur dhe të qetë, ka shkruar ditën e diel deputetja. Lidhja e saj ka marrë edhe më parë vëmendjen e medias. Thank you.